Pavarësisht se ishin në krah të njëri tjetrit përballë medias, kryeministri Edi Rama dhe homologu i tij Ramush Haradinaj shprehen qëndrime krejtësisht të kundërta mbi çështjen e korrigjimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Por ajo që ka çuditur jo pak, ishte etiketimi që i bëri Edi Rama të gjithë kritikëve të Hashim Thaçit. Për mua asgjë nuk duhet përjashtuar, gjithçka duhet parë me sytë të ardhmes dhe me një qëllim vetëm. Shqiptarët nuk mund të jenë më të ndarë. Kush ngre dorën ndaj Hashim Thaçit duke i quajtur tradhtar është një gomar. Këtë ditë them unë. Në fakt Ramush Haradinaj ka qenë ai që ka cilësuar tradhtar këdo që kërkon të korrigjoj kufit me Serbinë. Por qëndrimi i Edi Ramës nuk e ka penguar as pak atë të shprehë sërish kategorik kundër kësaj ideje. Kush menon që merë tokë prej Kosovë e ka gabim? As një meter e Kosovës nuk merët ma. Kjo është tokë e shqiptarve e lame me gjak. Por Edi Rama nuk ndalet, sulme dhe etiketime ndaj gazetarve, tashmë ka përcejnë kufit politik të vendit. Shko në Kazan edhe folë qatë dush, po këtu kur jam unë përbal ti mbet nga Kazani? Po kështu interpretu nëse përmend disa herë atëherë del që është gabim. Unë jam këtu, më jam gjallë akoma. Po, tu jam. Dhe një pyetje tjetër. Desha hajde në prek, ta kuptosh jam gjallë. Kryeministri shqiptar Edi Rama përdori retorik të ashpër në drejtim të BE-s dhe Serbisë, lidhur me qëndrimin e tyre mbi Kosovën. Serbia nuk mund të ketë një fytyrë për Shqipërinë, një fytyrë për Kosovën. Të mos na tregojnë shumë prradha dhe miqtan europian, të mos na kërkojnë më shumë se ç'na mbajnë gjunjët, ndërkohë që serbinë vazhdojnë për gdhelin në një formë që është e pa pranushme.